sepse, sikur të ishin bërë në Sodom mrekullit që u bë në ty. Ajo do të ishte edhe sot e kësaj dite. Ky është një varg i shkëputur nga ungjilli i sotëm, varg që der dhe e hon nga goja e Jezusit për një kontekst të caktuar, por që përshtatet në kohë pa fund. Sepse në përambientet tona familjare, shoqërore, të punës, apo edhe të kishës, dëgjojmë persona të cilët ankohen nga një mungesë e ndërhyrjes së Zotit në jetën e tyre, dhe ideja që ata transmetojnë është një mungesë e një ndërhyrje apokaliptike. Nga ana tjetër, kjo pjesë e ungjillit dhe ky varg na tregon që nuk është e vërtetë që ndërhyrjet apo mrekullit mungojnë, e madje janë shumë, por është diçka tjetër brenda nesh që nuk na lejon që të shikojmë qartë se çfarë po mërrjet para nesh. Ne nuk jemi të aftë që të ecim në drejtim të kështjellës sepse fokusohemi tek mjergulla që rrethon. Sa shikimet nga zëllyra hasin sytan, sa fjalë që dalin nga goja jo ndryshojnë ditën e personit tjetër, sa gjallëri dëgjojnë veshët tanë, sa aroma në hasin hundu tona, sa prejke shkëmbejnë për mëzdurave tona, edhe të tëra këto i lëmë të humbasim duke kërkuar ato që vetë e kemë e nëshkaluar. Mendo sot sa herë ke shikuar Jezusin për mes tjerve, por s'ke rritur që të takosh.